për vendin tonë. Ashtu si kundër, do të vazhdojmë po njësoj me plotësimin e parakushteve të vendosura në votën po të Bundestagut për reformën zgjedhore si pas rekomendimeve të Sobe Odirit dhe natyrisht në pritje të plotësimit të gjykatës kushtetuese. Do të vazhdoj më pas me pjesën tjetër që ka të bëj me pik për pik kërkesa të lidhura me funksionimin më të mirë të shtetit dhe të sistemit ton të institucionet. Jo sepse e ka kërkuar Gjermania dhe s'ka absolutisht asnjë lidhje ajo që do të ndodhi në muajin e vijim apo që do të ndodhi përpara samitit të Zagrebit me do t'i bëjmë apo s'do t'i bëjmë. Do t'i bëjmë këto dhe do t'i bëjmë të gjitha të tjerat pa ndryshuar asgjë. Kjo është një përplasje mes të mëdhenjve dhe është një lojë në thonjza qasjesh dhe interesash që është shumë më madhe se sa ne. Qoftë ne si Shqipëri, qoftë ne si rajon. Ama nga në tjetër, askush nuk e ka përjashtuar dhe nuk e përjashton perspektivën e integrimit tonë si rajon dhe si vënde në Bashkimin Evropian. Në fund të fundit, e kam thënë gjithmonë dhe është dita për ta përsëritur edhe më fort, procesi integrimit është një proces transformimit brendshëm. Nuk është një proces për t'ju pëlqyer të tjerëve. Një transformim i brendshëm që përputh legjislacionin, përputh sistemin e funksionimit të institucioneve, me legjislacionin dhe sistemin e funksionimit të kësaj familjeve të madhe në funksion të njerëzve tanë. Dhe për të mos u zgjatur me këtë hyrje dhe për t'i lënë kohë edhe pyetjeve dhe përgjigjeve që do të vijojnë, dua ta vë theksin shumë qartë tek fakti se ndërkohë që ata të cilët janë jashtë nesh, ata të cilët përfaqësojnë Bashkimin Evropian, e thonë pa e kujvok që në mosarritjen e vendimit djeshëm, përgjegjësia është e brendshme e Bashkimit Evropian, është e pa pranueshme dhe e pa justifikueshme që këtu mes veti fillon dhe shtrohet diskutimi sikur mos vendimi i djeshëm vjen si pasojë e mos përmbushjes së detyrave. Ne i kemi përmbushur detyrat jo një herë, po dy herë rresht. Po të shikoni vendimin e qershorit, ata kanë thënë që do ta marrim këtë vendim në tetor, as më shpejt as më vonë, ka një formulim aty që lë të kuptohet se do të merri vendimi që pritej dje. Dhe prej kohësh, sa herë kanë folur, kanë vendosur një pikë pyetje pikërisht sepse e kam parë qartë që ka një mospërputhje që do të shkojë në konflikt. Dhe dje konflikti është shpalosur plotësisht. Kryeministri italian e quajti gabim historik këtë që u bë sot. Është në funksion të një qasje tjetër, që është qasja e shumicës dërmuese të vendeve. Por nga ana tjetër,
nuk mund të mos shtoj po ashtu që Franca është një nga themelusit e shtëpisë përbashkëtare europiane. Është në të drejtën dhe legitimitetin e vetë që të kërkojë ndryshimin e rregullave brenda një shtëpie që, siç e dëgjuat presidenti i Francës sot, nuk funksionon. Thënë të gjitha këto, nga ana jonë, ajo që mbetet esenciale është që ne të vazhdojmë rrugën që kemi nisur, të vazhdojmë përpjekjet që kemi bërë, bëjmë dhe do të bëjmë, dhe të vazhdojmë ndërtimin e Shqipërisë Europiane këtu në vendin tonë. Sepse për këtë është i gjithë procesi. Dhe pastaj përputhja e qasjeve është një çështje që është më e madhe se ne, edhe natyrisht që ndikimi ynë në këtë është minimal, mos të zero. Ama, nëse një pjesë të vendeve i kemi pasur gjithmonë mbështetje për shkak të qasjes tyre dhe asnjëherë nuk janë lëkundur në mbështetjen për të hapur negociatat pa kushte, Austria, Italia dhe të tjera, me forcën e diplomacisë dhe me përpjekjen tonë kemi kthyer Gjermaninë që në qershor, mbas gjithë atyre që ndodhen, nuk e kishim në pozicionin që e kemi pasur gjatë gjithë kësaj kohë dhe veçanërisht mbrëm. Kancelaria ka bërë gjithçka për të arritur në një formulë kompromisi dhe për të mos lejuar që Këshilli të përfundonte pa tekst, nuk ka tekst, s'ka asgjë të shkruar. Asgjë, zero. Është diçka e rrallë që ndodh, nuk ka gjë të shkruar. Sepse nuk ka asnjë pikë takimi. Është një përplasje e madhe për të nesërmen e Bashkimit Evropian. Ke i pasur një problem të madh gjatë gjithë 6 muajve të parë për shkak të gjithë asaj që u bë këtu për të dëmtuar procesin dhe për të hedhur hije deri në pikën që të refuzoi çelja negociatave me partinë kryesore në koalicion, CDU-n dhe CSU-n, dy partitë që janë shtylla e koalicionit. I kemi kapërcyer me diplomaci dhe me komunikim të vazhdueshëm dhe me gjuhën e fakteve, të shifrave dhe të vërtetave tona dhe kemi marrë mbështetje prej shumicës prej tyre, që nga Zoti Vadefull, cilin e kam falendëruar posaçërisht, siç kam falendëruar posaçërisht kancelarin sot paradite, deri tek një pjesë e rëndësishme njerëzish në atë parlament që jo se kishin gjë kundër Shqipërisë, po ishin shumë më skeptik se sa pjesa tjetër. Tani, çka na mbetet është të vazhdojmë, sepse s'ka asnjë alternativë tjetër dhe Shqipëria Europiane nuk është njëri nga planet. Është e vetmja alternativë.